Në Abjan dhe Jemeni, të rinë mësojnë se si të ndërtojnë mure, si pas Lujan Kiki, nga qëndra ndërkombëtare për fen dhe diplomacin, kjo ndikon që të rinë të formojnë ndjenjën e tyre të identitetit dhe komunitetit. Ne përdorim të strategji për të rritur qëndrueshmërinë ndaj ekstremizmit të dhunshëm, veçanërisht në komunitetet me të rinj, të cilët janë më të prekshëm, thot ajo. 2/3 e të rinjve të anketuar në Abjan thonë se ky program i jep atyre më pak mundësi për të bashkuar me një grup të armatosur. Qendra ndërkombëtare për fen dhe diplomacin thotë se partneriteti me udhëzit fetar për të shfrenjosur ideologjinë e dhunshme ekstremiste është shumë i rëndësishëm. Udhëzit fetar, nëse kanë lidhje të forta me zonën e tyre, ata mund të zbulojnë shenja të hershme paralajmëruese të radikalizimit, thotë Lujan Kiki nga Qendra ndërkombëtare për fen dhe diplomacin. Tani kjo organizatë po përdor të njëjtën strategji në 8 qytete amerikane. Është shumë e rëndësishme të identifikohen ata njerëz që kanë autoritet e ndikim dhe më pas ta drejtues fetar të mund të përdorin besimin për të punuar kundër përdorimit të dhunës, thot James Patton, presidenti i Qendrës Ndërkombëtare për Fen dhe Diplomacin. Por ai e pranon se duhet kujdes pasi aktivistë të krahut të djathtë përdorin besimin e tyre të krishterë për të justifikuar dhunën, siç ndodhi gjatë razirave të vitit të kaluar në Kongresin Amerikan. Ekspertët thonë se fenomeni njihet si nacionalizëm i krishter dhe mund të kombinohet me besimet e supremacisë së bardhë, siç është grupi Proud Boys. Qëllimi për këto grupe, sipas ekspertëve, është që ta bëjnë Amerikën një kombë të bardhë të krishterë. Ekstremistët e dhunshëm me motive racore ose etnike, që mbrojnë epërsinë e racës së bardhë dhe ekstremistët e dhunshëm antiqeveritar, në mënyrë specifike milicit paraqesin kërcënime vdekjeprurse, thot një ekspert nga FBI. Ekspertët e tjerë kundër terrorizmit argumentojnë se ideologjitë e dhunshme ekstremiste pothuajse kanë të njëjtin burim. Ndodh nga dëshira për të qenë pjesë e diçkaje më të madhe se vetja. Ne nuk kemi nevojë për mekanizma të veçantë për të luftuar xihadizmin apo neonazizmin. Në fund të fundit, ajo që nevojitet këtu janë ndërhyrje shumë të ngjashme. Ultimately what we need here are very similar interventions. Presidenti i Qendrës Ndërkombëtare për Fen dhe Diplomacin shpreson se rezultatet do të jenë të prekshme. Për mua do të ishte sukses nëse do të dëgjoj argumente brenda një grupi ku njerëzit thonë se e dini çfarë, vetëm sepse unë besoj te dikush, nuk do të thotë se duhet të mbroj dikë tjetër. Thekson ai. Sipas ekspertëve, është koha që metodat të cilat kanë funksionuar diku tjetër të përdoren brenda Shteteve të Bashkuara.